Ka edhe një qëndrim publik në fakt që lidhet me faktin se këto ndryshime janë ndërmarrë për të reflektuar vendimin e dhënë nga gjykata kushtetuese. Ku janë pikat që reflektohet vendimi i dhënë nga gjykata kushtetuese për votën e diasporës, për heqjen e Hersit, pra të gjitha këto parashikime në kodin e ri zgjedhor që kemi? Do, ditë ju them publikisht që 27 deputetët të cilët e opozitës, të cilët votuan listat e mbyllura, kanë votuar dhe kundër kushtetutës, kundër vendimit gjykatës kushtetutës, kushtetuese, kanë votuar kundër sistemit pluralist, kundër demokracisë. Këta 27 deputet nuk janë gjë tjetër, vetëm janë patrozhanistët e Edi Ramës, ata janë realisht fatkeqësia e sistemit demokratik Shqipëri. Duke qenë patronazh të Edi Ramës, ata i kanë garantuar vazhdimësinë e pushtetit aty. Këtë për faktin sepse mënyra e votimit që ata kanë aprovuar është në kundërshtim me kushtetutën për një logjikë të thjeshtë juridike. Kushtetuta e Republikës Shqipërisë garanton barazin për të zgjedhur dhe për të zgjedhur. Çfarë do të thotë? Çdo qytetar i Shqipërisë duhet votojë në mënyrë të barabartë për përfaqësuesit për deputet. Nga ana tjetër, ata që votohen duhet të votohen në një procedurë të barabartë. Këtë e thotë kushtetuta, jo e them unë. Atëherë, në mënyrën se si e kanë aprovuar, qytetarët shqiptarë do kenë dy mënyra votimi, dhe vetë ata që zgjidhen do zgjidhen në mënyrë të pabarabartë. Një pjesë do emërohen nga partia dhe një pjesë do zgjidhen nga populli. Pra nuk ka një mënyrë votimi, ka dy mënyra votimi të pabarabarta. Që do të thotë, Rovena që do të jetë në fund të listës do të zgjidhet nga populli. Gazi apo Flamuri që do të jetë në krye të listës, ata do të emërohen nga partia dhe e kanë të sigurt vendin. Po. Pra, këta deputet, të cilët kanë rënë dakord me qeverinë, nuk kanë bërë gjë tjetër, vetë se kanë shkelur kushtetutën dhe presidenti i Republikës duhet mos e firmos këto ndryshime të kodit zgjedhor, sepse ndryshimet e kodit zgjedhor bien desh me parimet bazë të kushtetutës. Këto janë parime universale. Nuk mundet të ketë dy standarde, sepse parimi bazë i zgjedhjeve është barazia, është fshehtësia. Dhe për sa kohë njëri emërohet dhe tjetri zgjidhet, njëri është në listë sigurt dhe tjetri është në listë pasigurt, njëri i numërohet vota dhe tjetrit jo, për njërin voton populli dhe për tjetrit një heq mundësinë, atëherë kjo është në kundërshtim me kushtetutën dhe presidenti i Republikës nuk ka si e firmos. Dhe unë kam bindjen që edhe sikur të ndodhë që kjo të kalohet nga presidenti për shkak të presionit politik të qeverisë, çdo kërkesë dhe padinë gjykatën kushtetuese do të mundësonte që gjykata kushtetuese të arrëzojë. Unë kam bindje që partitë politike nuk do shkojnë dot me këtë sistem, sepse çdo gjyqtar, edhe më ignoranti që do të jetë, nuk mund të votojë për kushtetueshmërinë e këtij procesi, sepse bien desh me parimet bazë të kushtetutës.